Bashkia Pogradec, Drejtoria e Kulturës, Rinjes dhe Sporteve, Qendra Kulturore Pogradeci dhe Teatri Pirro Xëci shfaqën premierën e teatrit Burri, gruas, sime me autor Miro Çavrani. Tre aktorët kryesorë të shfaqjes, Sotira Gjigusho, Brunilda Shkurti dhe Vangjo Shkurti, përsollën mjaft emocion tek spektatorët me lojën e tyre mbreslënse, lojë e cila u shpërblye me duar trokitje të zgjatura. Tematika aktuale e tradhtisë bashkëshortore ishte në qendër të pjesës si një mesazh për një familje të fortë në ditët tona, përballë saj në sfidë me jetën. Regjia e teatrit mbante firmën e Nelson Mulla. Unë jam burri i gruasuar dhe ju jeni burri i gruasime. Ti një jetë psikopat! Por jashta, mos i rëbaj të mbi terin e gruasime të mdeshme dhe bestike. Për jashta! Ju lutëm që të zoni, mere në shtruar ju lutëm. Për jashta, mashtrus.